Kjo urë rënuar pengon lëvizjet e makinerive bujqësore e përpasoj tokat mbeten djerë. Kryeplaku i fshatit Dervitan, Filip Boboli, ka ngritur shqetësimin disa vjeçar të fermerve, të cilët e kanë të pamundur të shkojnë tek tokat e tyre. Ura që lidh fshatin minorar me tokat bujqësore ka pësuar dëmtime në strukturë dhe bazament. Kjo urë është shumë e rëndësishme për fshatin tonë, që fermerët e fshatit dhe blektorët e fshatit po kalonin mbi këtë urë. Një makineri të rënë bujqësor nuk po kalon në këtë urë, se është gati për të shumbur. Dhe s'kemi asnjë ndërhirje nga institucione përkatëse. Nga ana tjetër, Lambi Ngjelo, drejtori i administrimit të ujërave dhe kullotave në bashkinë e Dropullit, thotë se kanë hartuar një projekt për restaurimin e saj, por nuk ka një datë se kur do nisin punimet. I marë ankesat edhe nga kryeplaku i fshatit, edhe nga antarët e fshatit, hartimin e projektit final në lidhje me rekonstruksionin e urës edhe në mbajtjen e vlerave të ralla kulturore që ajo mbartë. Kjo urë mbi 200 vjeçare është mbi të gjitha monument kulture, një herëzi ka një rol kyç për bujqësinë dhe blegtorinë e zonës.